Armiqësia e Jacqueline Lekatari ndaj Luizit dhe Kiarës me sa duket vazhdon edhe pas përfundimit të kësaj aventure. Zhaku nuk i ka kursyer ironit për çiftin Kiara Luiz në një koment që ka bërë në rrjetet sociale, ku dikush e pyet se përse gjithë kjo urrejtje për Luizin dhe Kiarën. Zhaku shkruan: "Kush janë Luizi dhe Kiara, më falë?"